me qytetarët atje. Nuk reduktu, kjo është reduktim dhe thjeshtëzim banal. Ideja e sovranitetit është shumë e madhe, shumë e gjërë, dhe jo kaq e ngurtë sa po mundohet ta trajtoj qeveria me simbolika dhe me ngjyra bardheze. Askush në Kosovë nuk është kundër sovranitetit, shtrirjes së sovranitetit. As SBA-t, as Bashkimi Evropian nuk është kundër. Ata i kanë njohur zgjedhjet. Mirpo, keni parasysh, kontinenti Evropian është duke u përballur me një luftë në Ukrainë. Dhe nuk mund të sillemi ne në mënyrë të papërgjatshme, duke rënë në grockën e Vučićit, sepse kjo është grockë e Vučićit. Vučići do në trazira. Vučići që është jepë. Kryetarët e komunave që vinë prej Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe kryetari i Mitrovicës. Leposavićit. Kam betur ingujuar, mu ndjej keqardje për të. Ideja është kryetarë që vinë prej Partisë Demokratike të Kosovës, apo i zbatojnë urdhrat e autoriteteve të Kosovës, apo po e përfillin kërkesën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Kryetarët e zgjedhur nga qytetarët, ndonëse në numër të vogël, çdo hap e kanë koordinuar ngushtë me Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal, me që është pra Qeveria e Republikës Kosovës, me organet e siguris, me policinë e Kosovës dhe me KFOR-in. Ne duhet të jemi të përgjegjshëm. Kjo nuk është shaka, kjo nuk është loj fëmijësh, po bëhet fjalë për jetë njerëzish, po bëhet fjalë për rënimin, shkatrimin e vizionit ton dhe të ardhmës ton në strukturat euroatlantike. Shumë më e dëmshme, më e pariparueshme, është fakti që FSK-ja është përjashtuar nga ushtrimi i përbashkët me NATO-n. Ai do të ishte demonstrim i sovranitetit, jo ngujime në një zyre. Nuk është sovranitet ajo. Pra s'ka kushte të sigurisë për kryetarët për të vepruar në objekte? E qartë, nuk ka. Ose duhet të provokohet, si themi, konflikt i hapur, si që po amë para pak ditësh. Po, është e vërtet që kryetari i Zubin Potokut edhe i Zveçanit, ditën e premt, në mëngjes janë nisë për të shku në zyre për këthip dhe komunitete, por prej autoriteteve të Ministrisë, Administrimit Pushtetit Lokal, dhe organeve të siguris, janë orientu që të shkojnë në objektet komunalit këtyre komunave, në gjashëm si kushtet dhe kryetarit. Po, është e vërtet, adet janë orientuar ashtu, pa ndonjë paralajmërim